Mirëmbrëma të nderuar teleshikuesi, u flas nga studio emisionit Opinion, si çdo të hënë në orën 22 kemi nisur një javë të re në të cilën do të shihemi 4 herë, të hënë, të martë, mërkurë në orën 22 dhe të njëjtën në orën 21, në një bisedë ose në një debat i cili vjen nga një ngjarje që ka ndodhur javën e kaluar në 19 tetor, rreth orës 19 të mbrëmjes, u dha sinjali i parë që në kanalin e Butrintit ishte mbytur një varkë me 13 klandestinë. Ishin klandestinë të cilët udhtonin, hidheshin nga njëra anë e Butrintit për në anën tjetër, pra këtij kanali, në mënyrë që të largoheshin drejt tokës greke, pra në mënyrë ilegale. Varka është mbytur, sikur se thash, rreth orës 19 është dhënë sinjali i parë, vetëm 20 minuta më pas policia ka konfirmuar zyrtarisht lajmin dhe është vënë në kërkim të mbijetuarve. Bilanci i parë ishte për 2 të vdekur, një nën 22 vjeçare me fëmijën e saj 3 muajshme, por të vërtet bilanci i shtelluar ka qenë më tragjik. Pak ditë më pas ai ka arritur në 5, të paktën sipas shifrës zyrtare, nuk e di nëse ka ende të tjerë që mund të kenë humbur dhe që nuk janë deklaruar për arsye se ka qenë e vështirë të përcaktohet se sa veta kanë qenë realisht në varkë. Por ngjarja e Butrintit, sikur se thash, ngjarja tragjike e Butrintit nuk është as e vetmja dhe as e fundit që ka ndodhur, që prej vitit 1991 kur shqiptarët filluan të hipin mbi të gjitha mjetet e mundshme të lundrimit për të kaluar bregun shqiptar drejt Adriatikut, kryesisht në synimin drejt bregut tjetër të Adriatikut, pra drejt Italisë, me qindra vetë, për të mos thënë më mira, kanë humbur jetën në mënyrë tragjike, duke shpresuar një jetë më të mirë. Kanë humbur jetën, pra duke shpresuar që të kenë një prosperitet, më shumë prosperitet, duke pasur më shumë padyshim kushte ekonomike. Të vdekurit e fundit, pra 5 viktimat e fundit, ishin një shtesë në këtë listë të gjatë të viktimave që sikur se thash janë viktima të një jete tragjike, janë viktima të varfërisë, janë viktima të pamundësisë për të jetuar në vendin e tyre. Por si ka ndodhur ngjarja e Butrintit dhe si mund shkohet më tej, si mund zgjidhet ky problem? Sikur se thash, prej vitit 1990, në fund vitit 90, fillim vitit 91, numri i atyre që humbin jetën duke tentuar të kalojnë në mënyrë klandestine kufirin është me mira ndoshta. Këtu fus jo vetëm ata që kalojnë me varkat, por edhe ata që kanë tentuar të kalojnë në shumë vite kufirin grek përmes kalimit në mal, në gjitha ato mundësi ku janë. Madje edhe në këtë pikë, pavarësisht se është kaluar një nga kanali i Butrintit, klandestinët kalojnë në jug të vendit, në periferi të qafbotës për të hedhur drejt shtetit helen. Po sa është ky një trafik normal, pra një trafik njerëzish dëshpëruar, dhe sa është një trafik i organizuar i trafikantëve dhe i mafjas lokale shqiptare, qoftë shqiptare apo greke. Për diskutuar mbi këtë çështje, sikur se thash, me tragjedinë e Butrintit, të gjitha ato pikpyetje që lidhen me të dhe në gjërësi, në gjatësi mbi tragjeditë që kanë tronditur Shqipërinë në këto 18 vite, kam të ftuar 6 veta, duke nisur nga zonja Ajola Xoxa, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, anëtare e Asamblesë Kombëtare Partisë Socialiste. Zoti Edi Paloka, deputet, figurë e njohur e këtij misioni, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zoti Gent Strazimiri, zëvendësministri i brendshëm i cili ka ndjekur dhe operacionin në Butrin, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zoti Luan Rama, ish ministri i brendshëm, gjithashtu një figurë shumë e njohur e këtij misioni. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Si dhe zoti Mentor Nazarko, drejtues i Qendrës për Studime Rajonale pranë Universitetit Marin Barletit të Tiranës. Pra sikur se thash, është ky panel përpara se të futem në diskutimin e sotëm. Urdhro? Auron Tare, anëtar i Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste, zyrtare. Përpara sa të filloj me argumentat e debatit sotëm, dhe sikur se do shihni një skenë e asaj që ka ndodhur, ose fotografia e vendit ku ka ndodhur ngjarja, ne kemi marrë nga Google, si dhe përmes një fotografie tjetër ku duket mjaft qartë ajo që ka ndodhur, le të ndjekim fillim materialin filmik. Butrinti, kjo mrekulli e botës antike që ri aty prej rreth 3000 vjeçarësh për të na dëshmuar historinë e mesdheut në shekuj, tashmë ka dëshmuar ekzistencën e një trafiku të palishëm, i panjohur, trafik i cili herët apo vonë prodhoi viktimat e tij të para. Njëra nga varkat që po transportonin ilegalisht shqiptar klandestin në jug të vendit u përmbysën në liçenin e Butrintit. Lajmi për mbytjen e një varke me 13 klandestinë në liçenin e Butrintit është raportuar nga mediat rreth orës 19 të datës 19 tetor. Ngjarja e rëndë është konfirmuar zyrtarisht nga policia 18 minuta më vonë. Sipas njoftimit publik nga policia e shtetit, nga mbytja e një varke me 13 klandestinë u gjetën të mbytur shtetësja Elvira Demir Jaho, 22 vjeç, banuese në fshatin Lapardha, Berat, dhe foshnja e saj 3 muajshe, por ekipet e pulumbarëve të forcave Renea vijuan kërkimet edhe për viktimat të tjera. 2 ditë më vonë, në 21 tetor, në mesditë nga liçeni i Butrintit, janë gjetur edhe 2 persona të tjerë të mbytur. Festim Hoxha, 18 vjeç nga fshati Vidhas i Fierit dhe Amarildo Kuka, nga fshati Kujan po i Fierit. Viktima e 5 e tragjedisë së Butrintit
i cili mendohej se mund të kishte mbijetuar, madje të kishte kaluar dhe kufirin, u gjet nga polumbarët pas 4 ditë të kërkimesh. Trupi i 18 vjeçarit ndriçim myftari nga Lushnja doli në sipërfaqe rreth 100 metra nga vendi ku u mbyt varka. Sipas burimeve jo zyrtare, mendohet që numri të mbyturve në liçenin e Butrintit të jetë edhe më i madh. Ndërsa, të mbijetuarit dëshmuan se tentuan të kalonin kufirin në mënyrë ilegale për shkak të mungesës së dokumentacionit të lishëm për të prekur kufirin grek. Sipas tyre, kushtet ekonomike i detyruan ata të linin atë dheun për të gjetur punë në Greqi, që mund të mbanin familjet e tyre me të ardhura. Ishte ky material filmik i cili risjell edhe një herë ngjarjen e 19 tetorit, kurse sikur se thash rreth orës 19 të mbrëmjes u dha sinjali parë për një varkë të përmbysur në cilën duke se u thonin 13 klandestinë, por numri nuk ka mbetur asnjëri sakt. Është i sakt numri i viktimave, zoti Strazimiri? Numri i viktimave është i sakt. Është e sigurt që nuk ka ndonjë person tjetër pa identifikuar që mund të ketë humbur? Kjo është e sakt. Policia e shtetit me nëpërmjet disa deklaratave për shtyp që nga momenti i parë, siç e thatë, Ju lutem vendosni fotografinë. Kemi ruajtur komunikimin me mediat, duke shpjeguar hap pas hapi sipas informacioneve paraprake që kemi pasur në çdo moment mbi dinamikën e ngjarjes, mbi dëmet e mundshme, mbi rezultatin e hetimeve e tjerë. Ky është vendi i ngjarjes, zoti Strazimiri? Ky është vendi i quajtur Lundra, Po. ku natyrisht dislokohen edhe shërbimet e policisë kufitare me funksion normalisht. Këtu, në këtë pjesë të është në brendësi, po, në anën e nuk orientohen dot Butrintit, po. Nuk orientohen dot tani. Gjithsesi, teknikisht kjo është historia. Shkaku i tragjedisë është tembushja e varkës, një moment caktuar është zhbalancuar. Zoti Strazimiri, sa larg nga kufiri grek është kjo pikë, Butrinti? Llogaritet rreth 30 km, 25-30 km nga kufiri grek. Përse policia ndalon njerëzit, po i quaj tashmë klandestinë, por përgjithësi qytetarët që të kalojnë në anën tjetër për të drejtuar qoftë edhe për të ecur 30 km në kufir shqiptar, brenda kufirit shqiptar? Policia nuk ndalon qytetarët. Policia atje ka shërbimin e saj, sepse kjo siç dihet, përveç se është një nga pikat më atraktive, siç e tha dhe materiali filmik që keni përgatitur, është një nga pikat ku normalisht në mënyrë të vazhdueshme është përdorur nga shtetasit që në mënyrë klandestine kërkojnë të kalojnë kufirin shqiptaro-grek. Në të gjithë zonën, edhe në brezin kufitar, policia kufitare ka patrullat e saj të shërbimit, duke monitoruar natyrisht ato pika që dihen dhe njihen, që janë si pika që përdoren të kufirit të gjelbër, kam gjetë një fjalën, si kalim për kalimin e shtetasve në mënyrë të palishme të kufirit. Dhe natyrisht nuk mund të lihet jashtë vëzhgimit, dhe një pikë e tillë e cila është e vetmja nga e cila duhet kalojë normalisht për të mbritur në destinacion. Kjo është pika e vetme për të vazhduar drejt jugut, drejt kufirit jugut. Është një nga pikat shumë të përdorura. Kjo është një nga pikat shumë përdorura për dalë poshtë në kufi dhe atje pastaj hapen në... I ndalon policia qytetarët që kalojnë këtë pikë? Policia natyrisht që ka për detyrë që nëse verifikon dhe shikon që janë, sepse ata natyrisht nuk duken si turistë. Janë njerëz që kuptohet që nuk ka nevojë të bësh të kesh një po të themi eksperiencë madhe për të kuptuar që janë njerëz që nisen atë drejtim. Klandestin. Që janë klandestin. Dhe natyrisht në tilla raste policia ka për detyrë të marrë informacionin e nevojshëm, të identifikojë, të verifikojë personalitetin e tyre dhe në mënyrë, po të them, operative, mundësisht të mund të identifikojë personat që i ndihmojnë ose japin ndihmën për të kalim të palishëm kufirit. Rreth çfarë ore keni marrë informacionin? Personalisht jam njoftuar në mos gaboj në orën 8:20 të mbrëmjes, vetëm pak minuta mbasi kishte ndodhur. Policia ka marrë njoftim në bazë të informacioneve zyrtare që un kam dhe që i vërtetuat nëpërmjet komunikimeve që kemi pasur me mediat, rreth orës 19:18, patrulla e policisë kufitare e dislokuar në vendin e quajtur Lundra ka dëgjuar zhurmat, me sa duket përplasjet ose britmat e njerëzve që kërkonin ndihmë apo që kërkonin të shpëtonin nga momenti, është afruar me njëherë në vend ngjarje, me njëherë ka njoftuar të shërbimet e tjera, të cilat janë grumbulluar në orën 19:30, në një moment rekord do të thoja. Atje kishte filluar ndërkohë operacioni i shpëtim kërkimit, po them operacioni i shpëtimit fillimisht. Rezultojnë rreth 8 veta të shpëtuar me njëherë nga policia në vend ngjarje. Me ndihmën e shpejtë është për të lavdëruar puna
natyrisht dhe e spitalit të Sarandës, e cila ka sjellë me një asistencën mjekësore, ambulancat, në një moment, në një kohë rekord. Jeni sigur që policia ka vepruar aq shpejt sa mundi të vepronte? Apo ka pasur vonesa? Policia ka vepruar me njëherë, sapo ka marrë njoftim dhe ka qenë praktikisht në vend ngjarje. Në vend ngjarje, praktikisht distanca mos gaboj, me sa jam informuar ka qenë rreth 300 metra. Sa? 300 metra nga kjo anë e bregut në anën tjetër? Jo, nga postbloku ku ishte policia. I policisë këtu deri këtu ku ka ndodhur ngjarja. Deri aty ku ka ndodhur ngjarja. Natyrisht ju është dashur koha e orientimit për të gjetur se ku është ndodhja. Në ndihmë të tyre natyrisht kanë qenë dhe peshkatarë të zonës, njerëz si po ktheheshin nga peshkimi, dhe është bërë e mundur në mënyrë të menjëhershme dhënia ndihme personave që janë gjetur duke u përpjekur të shpëtonin dhe 2 kufoma. Fatkeqësisht nëna e re dhe foshnja e saj. Në një moment të parë natyrisht me njerë filluan kërkimet, në një moment të parë menduam se aty mbyllet bilanci i viktimave, mungonte vetëm një djalosh 18 vjeçar nga Lushnja, i cili u gjeti fundit. Në bazë të danave operative dhe pyetjes së dëshmitarëve, që kishin qenë si të mbijetuarve ashtu dhe të tjerëve, shpresuam deri në momentin e fundit, bile do të thoya ditën e dytë ishte pothuajse sigurt një optimizëm i madh. Që djalit 18 vjeçar mund të kishte notuar dhe të kishte dalë në kishte mundur të shpëtonte, megjithse një nga thënjet ishte se përpara se barkat përmbysej kishte thënë që jo babau nuk di not. Natyrisht shpresat tona u rritën me faktin sepse polombarët e Reneas filluan të gjejnë objekte të imta në rrjetat e peshkatarëve, telefona celular, rroba, çanta. Dhe logjika e tyre ishte që mbasi kishin kontrolluar pjesën më të madhe të territorit që i interesonte, pothuajse të gjithë pjesën që i interesonte aksidentit, ishte pothuajse pamundur të kishte, domethënë zvoglohej në maksimum probabiliteti për gjetur trupa të tjerë. Personat që ishin varkë, pyetët zoti? Po, janë pyetur që të gjithë, janë intervistuar. E njihnin njëri tjetrin apo ishin të mbledhur rastisht? Jo, të gjithë. Janë rezultant, do të më lejoni të tregojmë pak e kursyer në këto detaje sepse gjithsesi hetimi vazhdon. Rezulton që në pjesën më të madhe njerëzit janë grumbulluar në mënyrë, do të thoja, jo fort rastishme, natyrisht njerëz që kishin për synim të kalonin mata në kufirit, në një pjesë të mirë të rasteve janë lidhur me një person i cili kishte qenë dhe herë të tjera në këtë rrugë, kishte kaluar, i njihte zonat, e njihte zonën, e dinte se ku duhet ruhej nga policia dhe si duhet kalonte, eventualisht dhe se kë duhet kontaktonte, rasti tregon. Dhe fakti që i gjithë grupi është gjendur në atë pikë, natyrisht që ka gjetur njeriu e duhur që ka orientuar. Që do t'i transportonte. Për të kaluar këtë pjesë të Regjia të vendosi dhe foton tjetër të Google-it në një nga 2 ekranet. Për të kaluar këtë rrip, i cili nuk mund të kalojë ndryshe. Natyrisht për këtë kanë shfrytzuar varkat e peshkimit, siç i pat, janë barka duri. Janë barkat e liçenit të Butrintit që merren me midhjet, janë të peshkatarëve. Janë barkat të peshkimit me motora të kubikazhit jashtëzakonisht të vogël. Kundrejt një pagese midis 20 dhe 50.000 lekëve të vjetra për të kaluar këtë pjesë të kanalit. Të kanalit. Zotare, ju keni qenë aty gjatë momentit të menjëhershëm pas aksidentit? Po, unë njoftova rastësisht nga disa miqtë e mi, diku nga ora 8:05, dhe me njerë kam shkuar në vend ngjarje dhe kam parë në fakt praninë e policisë. Ishte policia, ishte dhe zjarë fiksi, në fakt mu duk pak kështu si jashtë ambientit, megjithatë ishte policia, kur kam shkuar unë dhe aty kam parë trupin e asaj gruas të re dhe foshnjën e saj, të sa po nxjerr nga uji. Në fakt unë do të doja të jepja disa gjëra, ndoshta pak detaje pak më ndryshe. Do të thosha që në fakt të 2 trupat janë gjetur nga peshkatarët, jo nga policia, dhe 1 ose 2 persona i kanë shpëtuar peshkatarët, sepse në fakt kanë qenë peshkatarët që kanë njoftuar policinë për atë që ka ndodhur. Ku ka ndodhur ngjarja? Ku ka ndodhur ngjarja? Saktësisht. A mund të ma shpjegoni këtu në Google? Po. Ky është postbloku i policisë? Postbloku i policisë në fakt do doja ta korrigjoja zëvendësministrin, është në krahun tjetër. Këtu? Krahun tjetër. Këtu, po. Po. Aty është, ka 1 vit që është vendosur. Unë kam
publiku dhe Ku ka ndodhur aksidenti? Aksidenti ka ndodhur diku, nëse shkoni djathtas, pak më sipër diku aty. Tu? Po, diku aty. Sa është distanca midis njerëz Aty është distanca rreth 50-60 metra, por në fakt vendnisja ndodhet diku këtu mbrapa. Po, këtu, mbas kësaj? Jo, më para. Këtu? Diku aty janë në fakt... Pra, ndiqet gjithë ky itinerar? Ndiqet, po, shpesh herë, në fakt shpesh herë dhe unë kam parë dhe njerëz që hynë brenda parkut. Po, hynë brenda në Butrintit, dhe nisen diku tek porta e liçenit që është shumë afër, se ajo është pjesa më afërt, po, hidhen në krau tjetër ku quhet shtëpia e peshkatarit, dhe atje pastaj në këmbë del në Zar, ku vazhdon pjesa e trafikut drejt Konispolit. Kjo është një... Sa kohë ka që ka nisur ky trafik? Ju jetoni atje? Personalisht unë kam parë rreth një vit që ky gati për ditë shikon... Rreth një vit. Përpara një viti nuk ka pasur trafik në atë pikë? Jo në atë pikë. Nuk ka pasur trafik në atë pikë. Nuk ka qenë poste policisë asnjëherë. 15 vjetë që unë kam atje, nuk ka qenë asnjëherë poste policisë. Dhe trafiku ka rreth një vit që zhvillohet në atë zonë me një numër njerëzish, të paktën unë kam qenë, i kam parë vetë, 40, 50, 30 vetë në ditë, pasi unë shpesh jam atje me qëllon puna, etj. Në mëngjes, shumë herët, për shembull, nëse shikon djemë të ri me çanta në kuriz, duke dashur të kalojnë. Dhe, në fakt, unë diku nga maj kam pasur dhe një debat, në fakt, me postën e policisë atje, sepse pash disa djemë të ri që hidheshin me notë, dhe unë duke qenë se njoh mirë zonën, kam notuar dhe vetë në atë zona di që është shumë e rrezikshme. Po. Hidheshin me notë për të kaluar, është shumë e rrezikshme sepse ka rryma të shumta, ka një batic, është pjesa e lumi e kanalit dhe liçenit. Pra është zonë e rrezikshme dhe biles kam bërë një lloj debati me ata policisë që i njoh aty, që pse nuk i leni njerëzit kalojnë sepse fundit ai është tetor shqiptar, është 30 kilometra larg kufirit. Dhe normalisht një qytetar nuk mund ta ndalosh dot. Tani mund të shfaqet më qartë. Po, televizi, po ja diku aty, diku mbrapa, shikoni rrjetat? Po diku aty, mbrapa rrjetave. Po. Diku aty është mbytur varka. Dhe në fakt kam bërë një debat me të se pash ta djemtë e vegjël të cilët kalonin me notë. Kjo është pjesa post bllokut. Po, pjesa post bllokut. Dhe konsiderova shumë të rrezikshme, kështu që prandaj mendova që qenia post bllokut aty detyronte njerëzit që të ndërmarrin të tilla aventura. Ishte policia në kohë, zoti Tare? Unë kam gjetur policinë aty. Aktive? Aktive, po. Kishte motoskafi aty. Më fal, një ndërhyrje. Pa dashur të fyej zotin Tare, unë kam dëgjuar dhe tek Ora News në një prononcim që patët për Ora News. Përveç faktit që unë, domethënë, nuk arrit kuptoj zellin me cilin një njeri që ndodhet në Sarand shkon dhe merr në telefon gjitha televizionet. Unë nuk marrë një telefon. Më fal. Ose ndërprit të japi. Patjetër. Më fal të mbaroj. Më fal. Merr në telefon gjitha televizionet, thotë jam antar i KPD-s Partisë Socialiste, unë kam parë ku fomën një fëmijë 3 muajshe, nuk arrit ta kuptoj. Keni qenë ditë live me lidhje telefonike i prezantuar si antar i KPD-s Partisë Socialiste në atë vend. Është zgjedhja juaja, është mënyra juaja të bërit politik. Për sa i përket postbllokut që ndodhet atje, postbloku ka 5 muaj që qëndron, nuk është postblok, është shërbim i dislokuar, është patrull e policisë kufitare. E përsëritet përsëri sot, e keni thënë për herë të parë tek Ora News. Të bësh debat me policinë kufitare në momentin kur po kryen veprimtarinë e saj të ligjshme, kushtetuese, unë besoj që nuk është përgjegjësi qytetare. Së pari dhe mbi të gjitha, unë besoj që çdo qytetar do duhet të jepte ndihmën policisë kufitare dhe të njoftonte që atje, meqense ju pas keni qenë një vit, këtej se përpara nuk ka pasur se shtat dhe vetë, ka një vit që ka filluar e keqja. Një vit. Si qytetar do duhet të njoftonet policinë që atje po ndodh kjo gjë, që atje po rrezikojnë. Nuk të thuash policisë hape rrugën, sepse ky është vetëm shtek dhe këta duhet kalojnë këtej. Sepse në fakt ata nuk duhet kalojnë atje. Në qoftë se shikon për më tepër fëmijë të mitur, pa prindër, që aventurohen në këtë mënyrë, unë besoj se si i rritur, dhe njëri i përgjegjshëm, do të kishte ndihmuar policinë të ndërpriste këtë që po ndodh. Një moment tjetër, e keni thënë tek Ora News, natyrisht nuk mund ta besoj. Ju vetë keni qenë emigrant dhe dini që emigranti nuk niset me duar në xhepa për të shkuar jashtë. Keni thënë që kam parë çdo ditë 50-60 veta djemë të ri që hidheshin të kalonin me notë. Nuk është e vërtetë. Unë ju citoj, megjithatë nuk ka rëndësi. Në një farë mënyrë e thatë edhe sot.
Ajo që unë gjithsesi do të doja të nënvizoja në gjithë histori, natyrisht nuk mund të quhet rast kursias dëshmitari gjës, të më drejtën. Rast fatmirë, rast fatlum që të vish dhe të kapësh një studio televizore apo t'i kapësh me telefon që të gjithë dhe t'ju thuash që shiko se unë e pash ku famën e foshin 8 muajshe. Për fat mirë, policia ka qenë atje në vend ngjarje. Ka qenë në momentin se këtu nuk është problemi të marrim dhe të ndajmë kë shpëtoi peshkatarët dhe kë shpëtoi policia. Unë besoj se kjo është e tepërt. Të vësh në dyshim tilla gjëra dinamikës së ngjarjes është dashakeqe dhe për mendimin tim e paligueshme. Ajo që unë do doja të thoja dhe që e thash deri tani është që policia ka reaguar në mënyrë të menjëhershme. Ka qenë duke kryer detyrën e saj atje, në atë pikë. Dhe veçanërisht në një pikë nevralgjike ku dihet që ajo përdoret për të kaluar, një qeveri, një polici që ka qëllim në vetvete të ndalë trafikun, po të them, ose kalimin e palishëm të kufirit, pikërisht atje duhet të ketë një sy. Për replikë. Nëse policia ka të drejtë apo s'ka të drejtë të verifikojë individët, ka të drejtë për secilin prej nesh, përveç personave që janë me imunitet. Të kërkoj informacion për secilin, të verifikoj dokumentacionin dhe gjithçka, është pjesë e punës policisë. Atëherë, më fal, për replikë që t'jemi të saktë që themi, unë kam qenë atje sepse më kanë lemruar dhe duke qenë se për një kohë gjatë unë kam kontribuar në atë zonë, kam shkuar si qytetar dhe si person i cili ka një lloj afeksioni dhe një lloj përgjegjësie për atë zonë, që është normale. Ora mund të kesh pasion për aksidentet, është problemi jote, nuk është i. Unë nuk ndërprej, apo jo? Mos e ndërprisin. Parë, e dyta. Është jo korrekte që ju thoni që unë jam prezantuar në televizion me një funksion politik, sepse nuk është e vërtet, dhe juve keni mundësi. Të paktën tek News 24 kam dëgjuar vetë kasetat atje, unë sfidoj të asashoj. Patjetër. Nëse një televizion apo një gazet apo një media tjetër dëshiron të prezantoj një person që flet në një mënyrë të ndryshme, është, si thuash, detyrë e tyre si mund të më prezantojnë, po unë vetë nuk jam prezantuar absolutisht me një lloj Zotare, nga e mori vesh media që ju ishte aty në atë moment dhe ra telefonet tuaj dhe jo timit. Nga e mori vesh media që ju ishte atje. Po, nuk ja vlen, por për korrektesë. Nuk ka rëndësi, megjithatë, të lutem, kjo është e rëndësishme. Për korrektesë, Nuk ka rëndësi, zotare, është zgjedhja juaj, apo nuk ka asnjë problem. Me një Zotare, është zgjedhja juaj, nuk ka asnjë problem. Ajo është pjesë e një fatkeqësie dhe mos e përdorin. Ato po të thoja, sepse këtu që nga momenti i parë që jeni ndodhur në vend ngjarje, e keni përdorur për politikë, zotare. Absolutisht jo. Nuk është ishte. Zotare, nuk është, unë besoj, të mbyten 5 veta dhe ti mos lajmërosh njerëzit, nuk është korrekt. Absolutisht po, me njëherë tek mediat shkohet në atë moment. Me njëherë tek mediat shkohet në atë moment. Unë nuk kam shkuar tek mediat, por dhe nëse kam dhe nëse do të shkoja, do të bëja shumë mirë. Shumë bukur. Mediat e gjetën vetë telefonin tuaj dhe e morën vesh që në atë moment ju ndodhesh aty sepse ishit njëri që njihni zonën, e keni shumë përzemër zonët dhe e kishit parë aksidentin. Ishit dëshmitar. Kjo nuk ka asnjë rëndësi. Kjo nuk ka asnjë rëndësi. Ajo që unë do të thoja, ajo përdorimi për politik, aty kanë vdekur 5 veta ti thua. Përdorimi për politik pikërisht i vdekjes, dhe është rasti juaj konkret. Është rasti juaj konkret, për mendimin tim është i pamoralshëm dhe është i dënueshëm. Pse? Sot, prezencën tuaj në këtë studio, ashtu sikurse që në momentin e parë ku keni marrë vesh që ka ndodhur gjëja, ju po e shfrytëzoni për promovim politik. Është problemi juaj se si doni të promovoni, 6 herë ka ndryshuar formati i televizioni në radhë njerëzit se kush duhet vinte këtu dhe të promovojë mbi këto 5 kufoma. Njëra prej cilave një fëmijë 3 muajshe. Kush vjen në studio? Dhe po ju them edhe një herë, ka ndodhur vetëm pak ditë mbasi kishit dalë zbuluar me keq përdorimin e vrasjes qytetarit të mirë Trebicka. Aksidenti qytetarit të mirë Trebickën. Ju thash që alternativa juaj është gjyti kufomash. Vjen keq. Mos merrem. Janë mbytur 5 veta që donin të shkonin në Greqi. Debat që ka lidhje me thelbin. Nuk ka rëndësi. Anë ligjore këtë çështje njoh mjaft mirë. E para, dhënia e informacionit është një detyrim publik dhe dyta, marrja e informacionit është një drejtë publike. Kështu që nëse u dha ky informacion, i cili s'kishte asgjë të keqe pse u dha, e lëm këtë argument. Nga ana tjetër, po kalohet përgjegjësia
e informimit e trafikimit tek një individi vetëm. Ndërkohë që, ja, ju lutem të mbaroj dhe më pas vazhdoni. Ndërkohë që kjo përgjegjësi është një përgjegjësi publike. Ju thatë vetë që është një pikë në të cilën është e vetme apo ndër pikat kryesore që ne dim se ka trafikim të qenieve njerëzore. Është një pikë e cila gjeografikisht është shumë e izoluar dhe rrjedhimisht unë ngre pyetjen pse në këtë rast duhet lënë përgjegjësia tek një individ, sikurse po e kaloni, ndërkohë që kjo është një përgjegjësi e drejtë për drejtë e policisë. Përse është përgjegjësi e drejtë për drejtë e policisë? Sepse trafikimi është ilegal në Shqipëri dhe duke qenë se trafikimi i qenieve njerëzore është ilegal, mbrojtësi i ligjit në këtë rast është shteti me policinë e rendit. Duhet i ndaloj apo jo? Sigurisht që duhet të ndaloj. Okej, më falni një sekondë sepse zonja ka një paqartësi në koncept. Sigurisht. Nuk bëhet fjalë për trafikim të qenieve njerëzore, zonjë, e para. Nuk bëhet fjalë për trafikim të qenieve njerëzore, bëhet fjalë për kalim të palishëm të kufirit. Është i lavdrueshëm sensibiliteti. Është në funksion. Më falni sekondë. Është i lavdrueshëm sensibiliteti që keni në informimin e opinionit publik. A duhet të informohej policia, bëra një pyetje shparë, për faktin që qytetari i mirë, Auron Tare, e paska parë çdo natë, çdo ditë, 50 djemë të ri, mundësisht adoleshentë, të cilët janë larguar. Policinë, jo. Unë çuditem që policia nuk ka qenë informuar, më duket shumë e vështirë. Policia do të kalojmë tek ajo se unë kam shifra për këtë punë. Që ju e dini që është një pikë ku bëhet në mënyrë konstante kalim ilegal i qenieve njerëzore. Më duket shumë e çuditshme që në orën 7 të mos çuditeni hiç sepse në atje kemi kapur njerëz, në atje kemi rezultate, në atje prandaj e lëmë dislokojmë shërbimin. Ama ky fakt tregon që nuk aksidenti që ka ndodhur është natyrisht, më falni sekond prit. Më falni sekond. Aksidenti që ka ndodhur nuk mund ta merrni vetëm për shkak se ka pasur kufoma. Dhe të vini ta sillni këtu në studio. Për motiv promocional. Jo, këtu po gaboni. Këtu po gaboni. Në ka një gjë që intereson dinamika e përfshirjes së zotit Tare dhe juaj zonjë këtu është pikërisht kjo. Unë prandaj do të njerëzore dhe vlera e jetës së nuk ka asnjë është zgjedhja juaj. Është zgjedhja juaj. Mos abuzoni. Secili zgjedh mënyrën mos e prisni një tjetrin. Po. Nuk ka asnjë problem. Debatin politik Pikërisht atë hall keni ju sot këtu. Vlerën e jetës njerëzore. Po, e kam shumë atë se mund të isha unë ajo vajzë 23 vjeç me një fëmijë që ishte mbledhur atje. Por është fati im që unë kam lindur në Tiranë në kushte të tjera. Ka vajza që lindin në fshatra ku nuk kanë asnjë shpresë për të mbijetuar. Dhe ajo vajzë mund të isha edhe unë. Dhe po, keni shumë të drejtë. Më intereson jashtëmase jeta e qytetarit shqiptar. Është vërtet. Patjetër, unë nuk jam që të intereson. Ju lutem vdekjen e qytetarit shqiptar. Mos e personalizoni debatin. Në rast konkret ju intereson. Ju lutem mos e Ju lutem mos e personalizoni. Po, zoti Paloka. Kalojmë debat Po të lutem, po. Ku isha unë, çfarë bëra unë? Përqendron ti. Debatin ne jemi për debat politik, tu se merrem me politik, ne këtë të paktën. Fal Luan se edhe ti. Jo se nxorre nga politika zotin Rama më 18 vjetësh me fjalë, po. Janë të ri edhe unë debatin e bëj me zotin Rama. Deklaratat e zotit Rama janë ato që përcaktojnë politikën e këtyre zotrive. Zotria ka qenë aty për momentin, është çështje informacionesh që ka marrë për vajzën, uroj që të bëhet edhe ajo politikane, po këtu ka një debat, ka dalë kryetari i Partisë Socialiste dhe ka deklaruar këta i vrau shteti, këta i vrau policia. Këtë debat duhet bëjmë tu. A është, siç ka thënë kryetari i opozitës, apo kjo është një tragjedi që sigurisht na dhem gjithëve, nuk besoj se juve ju dhem më shumë. Jam dakord. Ja. Jeni të bindur që bile ne mund na dhemi më shumë, sepse janë dhe këto pasojat e tjera se ne jemi që qeverisim. Nuk besoj se ju dhem ju më shumë. Po ju keni Nuk besoj se ju dhem më shumë dhe t'jeni të bindur që edhe ju, edhe të gjithë e din këtë. Juve, ajo që për ju thonë të zoti Strazimiri, që mbase e zjati më shumë se sa duhet, ishte që zoti Tare duke shfrytzuar njojën e ti me zonën, qëlloj vërtet aty, por duke qënë antari KPD-s, u përpoq, ashtu si që kryetari juj, dhe kur e bën kryetari unë merr me kryetari, nuk merr me zotin Tare, ta përdorte politikisht. Është mënyra si e shihni ju opozitën, është çështja juaj. Për mua ka rëndësi, unë mendoj që faktet konkrete u sqaruan, edhe nga zoti Strazimiri dhe nga zoti Tare që ka qenë aty, momentit ku është faji i shtetit në këtë rast, ku është faji i policisë, hajde ta sqarojmë. Dhe më pas, hajde të bëjmë dhe krahasimet, sepse do bëjmë dhe krahasimet. Kam pjesën e dytë, do flas për gjithë periudhën. Si vepron ky shtet dhe si ka vepruar i shtet që ka qenë. Zoti Rama, ju keni qenë ministri i brendshëm.
për pjesën e parë debatit që lidhet me, a duhet të ndalohen këta persona që tentojnë të kalojnë drejt jugut? Më parë se të shkojmë tek pyetja juaj konkrete, dëshiroj ta zhvendos debatin në thelbin e vet, sepse jemi përpara një ngjarje të rëndë me pasoja tragjike, që na rikthen në fokus një fenomen. Dhe ne këtu jemi mbledhur të diskutojmë mbi fenomenin. Që do të thotë përballë fenomeneve të tilla kriminale, siç është edhe trafiku i qenieve njerëzore, përgjegjësia dhe sfida është e të gjithë shoqërisë. Dhe përballë këtij fenomeni nuk ka maxhorancë dhe opozitë, jemi të gjithë në front për të bërë të mundur që fenomenet të tilla të mos vazhdojnë të rëndojnë dhe të mos lëndojnë pikë së parë jetën e familjarëve të atyre që psojnë humbje në njerëzit e tyre të dashur, por dhe të mos vazhdojnë të përbaltin dhe të njollosin imazhin e vendit, i cili është në një sfidë shumë të madhe siç është ajo e integrimit të Shqipërisë në strukturat euroatlantike. Në këtë fokus dëshiroj të them që ndër vite fenomenet e trafikut të qenieve njerëzore, që janë një nga pjesët më evidente të krimit të organizuar, kanë dinamik të ndryshme, mënyra të ndryshme të shfaqjes, dhe kjo kushtëzon edhe luftën që bëhet ndaj tyre. Do të thotë, për një periudhë të gjatë kohe, dominonte në Shqipëri trafiku i karburanteve, pastaj trafiku i makinave, erdhi në vitet 97-2002 trafiku i qenieve njerëzore, kryesisht me destinacion Italinë, dhe tani për shkak të masave që shteti ka ndërmarrë dhe të bllokimit të kanaleve të komunikimit të trafikut me brigjet perëndimore të Shqipërisë, kryesisht Italinë, natyrisht dhe grupet kriminale gjejnë mënyra të tjera të shfaqjes, siç është edhe kjo e trafikut përmes kufirit toksor. Meqense ju keni qenë ministri i brendshëm, zoti Rama, të themi, jeni përgjegjësia, natyrisht unë e kuptoj shumë më mirë zotin Strazimiri dhe gjitha të strukturë që ndodhet përballë sfidave të tilla. Natyrisht që në rastin konkret ka një përgjegjësi të strukturave të shtetit që kanë detyrime të drejtë për drejta ligjore në luftën kundër këtyre fenomeneve, dhe këtu nuk është vetëm policia e shtetit. Strategjia e kontrollit dhe menaxhimit integruar të kufive, që për fat të mirë e para është miratuar në kohën kur kam qenë unë ministër, zoti Strazimiri, dhe nuk është e para ajo që keni miratuar ju në shtator, po dhe ajo e juaja përcakton detyrat të qarta për Ministrinë e Brendshme, për Policinë e Shtetit, më të specifikuara për Policinë kufitare të migracionit, përcakton detyra për shërbimin informativ, për Ministrinë e Jashtme, për Ministrinë e Mbrojtjes, për një mori strukturash të shtetit. Prandaj dua të them që përgjegjësia është pak më e madhe dhe ca prej mungesës së njohurive dhe disa të tjerë për shkak të faktit që perceptimi i parë i publikut me njeriun e ligjit është polici, çdo gjë ja kërkojnë dhe ja veshin policisë. Tani ku ndodh, ku shfaqet në rastin konkret përgjegjësia e strukturave të policisë? Detyra e parë e policisë së shtetit është parandalimi i veprimtarisë kriminale dhe keqbërëse. Këto janë grupet organizuara që nuk shkojnë spontanisht, që ju tek njërit aty në Butrintit dhe të dalë pikë në ta në kufirit. Aty edhe rasti më i fundit, por dhe të tjera ngjarje që kanë ndodhur, qoftë ngjarja tragjike e 9 janarit për shembull, e 2004-s, po dhe të tjerat, shfaqet fenomeni që grupe njerëzish, për arsye ekonomike, për shkak të pamundësisë për të jetuar, për shkak të një aspirate për një jetë më të mirë etj, organizohen, grupohen dhe bien pre e njerëzve e menaxherëve të trafikut, të paligjshëm, dhe mblidhen nga fshatat e Fierit, të Lushjes apo të Beratit dhe shkojnë edhe grumbullohen në atë zonën ura e Vivarit, më duket quhet ajo, Auron? Lundra e Vivarit. Dhe mblidhen atje për të kaluar kufirin. Pra, strukturat e shërbimeve të policisë në zonat nga ku këta njerëz janë nisur, duhet të kenë informacion, duhet ta njohin terrenin, duhet të njohin tendencat e grupimeve të ndryshme dhe ku është probabiliteti më i madh, tek cilët njerëz është probabiliteti më i madh për të shkuar. Sepse edhe në strategjinë e kontrollit dhe të menaxhimit të kufive, detyra e parë që përcaktohet është parandalimi i trafikimit të qenieve njerëzore dhe i gjitha trafikeve të tjera. Tu po na thuhet pse është policia aty? Jo, të vazhdoj më tej. Policia është tamam për atë punë. Të vazhdoj më tej. Pra, detyra e parë është parandalimi. Pse është policia aty, se policia ka detyruar ta me kaluan edhe u mytën. Nuk është shumë korrekte
dhe në vlerësimin tim nuk është ligjore të ndalohen qytetarët në mënyrë arbitrare tek ajo zona atje. Pavarësisht nga një minutë, ndalohet dhe kërkohet letër njoftimi. Ta thotë zëvendës ministri. Tani në këtë zonë këtu. Një sekond. Ta mbaroj argumentin që kam. E para njërë është e palejuar në kushtet e një shoqërie demokratike, të lirisë së lëvizjes së individit. Unë jam i lirë të shkoj në çdo pllëm të territorit të atë dheu tim. Dhe ti s'ke të drejtë më ndalosh 30 kilometra para se sa unë të mbri në kufirin jugor të vendit. Por tjetra është, megjithëse njerëzit e dinë që atje ka një stacion policie, një shërbim policor, prap rrezja e veprimit e atyre që tentojnë të ikin në trafik është në afërsitë e asaj zone, sepse ata e dinë që shërbimi policisë është statik, nuk është mobil, nuk është i lëvizshëm. Pra, unë, qytetari që organizoj trafikun e di në cilën zonë nuk ka polici dhe atje shkoj dhe krijoj korridorin e trafikimit. Dhe këtu pastaj vim pak në mënyrë më të detajuar tek struktura e shërbimit policisë kufitare, e cila për shkak të eksperimentimeve me strukturimin dhe ristrukturimin e ministrisë ndër vite dhe në mënyrë të veçantë kësaj policie është rrudhur dhe është shkurtuar në numër. Nga 1.700, rreth 1.700 punonjës të policisë kufitare që kanë qenë në kohën kur kam qenë unë ministër, tani janë më pak se 1.000. Kur ka një normë edhe në vendet e Bashkimit Evropian për numër punonjës policie kufitare për çdo kilometër kufi, që është mesatarisht 3 në vendet e Bashkimit Evropian. Ne e kemi më pak se 1 nga gati 1.4, 1.5 që e kemi patur për para 5 vitesh. Shtojmë këtu pastaj dhe atë që zoti Strazimiri e di shumë mirë, kualifikimin, trajnimin, specializimin e këtyre njerëzve. Dhe faktin e mungesave në infrastrukturë. Edhe faktin tjetër që është shumë i rëndë, që kanë një mori pajisjesh, që janë marrë ndër vite, që nga marrëveshja me BE-n që kam nënshkruar unë në kuadër të programit kartë, që nuk janë vënë në përdorim. Informacionin e keni ekstremisht të pa updateuar. Jo, më e kam shumë. Ky është një informacion i vitit 2013. Të mbaroj unë, atëre, më falë, vetëm që të kuptosh, që jam shumë i updateuar, jo në informacionin që dhash, por në konkluzionet që nuk janë të mijat, por janë të trupave të specializuara me të cilat punon policia e shtetit, dhe që janë pjesë e gjithë reformave që po bëni ju, më lejo të citoj vetëm raportin e parë progresiv, është fare shkurt, të vitit 2007 të Pamekës, që është misioni Europian i asistentës policore në Shqipëri, i cili thot shprehimisht kështu: ndonë se pajisjet për kontrollin e kufirit, pajisjet për ekzaminimin e dokumentave, kamerat termike dhe dylbive të natës janë në dispozicion, ato nuk përdoren. Kamerat termike janë në magazin dhe nuk ka ndonjë tregues që ato të janë përdorur ndonjëherë në operacione. Zoti Rama, i kujt viti është I 2007 është raporti i parë progresiv i Pamekës. Po jemi në mbaron 2008. Një sekond pra. Zoti Rama. Një minutë ta mbaroj citimin. Disa prej automjeteve dhe motorave të caktuara për policinë kufitare janë në përdorim nga njësi të tjera jo të policisë kufitare në kundërshtim me kushtet e dhënies së tyre në kuadër programit kartës. Ndërkaq, progres raporti i Komisionit Evropian thotë ka rrezik që shkurtimet në policinë kufitare dhe në migrimit dhe të migrimit të kufizojnë kapacitetet e Shqipërisë për përmbushjen e nevojimeve të zonë. Jeni ekstremisht i pa updateuar në informacion. Më thoni që keni bërë, më fal një minutë. Një minutë. Ta mbaroj. Nuk dua ta mbaroj. Ne të dy merremi me vesh sepse kemi drejtuar ta mbaroj konkluzionin për sa thash. Nuk po penalizoj as strukturën ku punon ti. Po s'është problem penalizimi. As ty personalisht, se këtu nuk është fjala çfarë ke bërë ti, çfarë kam bërë. Kam fare të qartë, por e ke informacionin shumë të vjetuar. Çfarë duhet të bëjmë ne si shoqëri që të tilla fenomenet mos ndodhin? Qofse e kthejmë në bazë personal, unë po them do ketë të tjera tragjedi të kësaj natyre. Jo, një minutë, se kemi e ndajmë pjesën e fenomenit. Do diskutojmë dhe për fenomenin, flasim për këto që sapo fat. Atëherë do të jap një shifër të 2008. Jo, do të flas unë tani. Do ta jap këtë shifër në konferencën që keni bërë, në konferencën e përbashkët që keni bërë para një muaji me policinë greke. Rezulton që deri në shtator të vitit 2008 janë kthyer 47.000 qytetarë shqiptar nga forcat e policisë kufitare greke. Po, marrëveshje ripranimit. Një minutë. Vetëm nga 47.000 në muaj. Një sekond. Dhe nga këta 12.000 janë të kthyer përsërit sa. Jo, Zoti Rama, jo e keni gabim. Informacionin e keni jashtëzakonisht gabim, sepse unë kam statistikën krahasuese edhe për 2007 dhe për 2008. Po mirë, qofsha unë i gabuar, po faktet janë favoritim. Jo, faktet janë këto që kam unë dhe jo ato që keni ju. Për sa i përket strategjisë së menaxhimit të integruar të kufive, që ju e pas keni menaxhuar që në 2002-2003 kur keni qenë ministër, unë nuk e di nëse ka gjetur apo s'ka gjetur.
ka gjetur apo s'ka gjetur zbatim në atë kohë. Një sekond. E keni zbatuar apo s'e keni zbatuar? Sepse policia kufitare me këtë formë që ka sot, në mënyrën si e kërkon strategjia, funksionon që nga viti 2006. E para. E dyta, ka mbaruar përfundimisht pajisja e të gjitha pikave të kalimit kufitar, nga ku kalon 98% e fluksit qytetarëve në Shqipëri, me kamera termike, me live scanner. Është shumë teknik këtë debat, nuk ka lidhje me... Ndërhyri zoti Rama, do më thëmë praktikisht, me fjalë të thjeshta, me fjalë të thjeshta është përfunduar me pajisjen me IT të pikave të kalimit kufirit dhe me pajisjen. Po diskutojmë për klandestinët, jo për pikat, po. Përsa i përket marrëveshjeve të ripranimit. Po flasim për njerëz që ikin nga Mali. Po zoti Rama, për njerëz që ikin nga Mali, aty do të kesh qartë një gjë. Fenomeni nuk ka nisur sot, nuk ka nisur para një viti. Absolutisht. Jo, flasim për Butrintin. Dhe shqiptarët... Flasim për Butrintin. Një sekond. Fenomeni largimit nga Shqipëria është në 90-ën. E ke jashtë zakonisht gabim. Dhe Butrinti ka qenë vazhdimisht zonë në cilën kalohet. Për mirë arsye ka qenë... Jo në këtë masë. Masën pastaj ta thash përqendrohen debatin se kemi 40 minuta. Nuk jeni as pak kredibël si dëshmitar, pikërisht për arsye që thash më parë. Dhe unë po them këtu kam shifra zyrtare. Ju thoni kam parë, unë ja thash, dash ato të mia pa dashur të fyej thash dhe herë. Përsa i përket të dhënave, më falë dhe një diçka se të shifër shumë interesante. Përsa i përket të dhënave, për qytetarët e ripranuar nga kufiri grek, bashkëpunimi me kufirin grek dhe menaxhimi i integruar i kufive, që ecëm dhe me Greqinë, është jashtëzakonisht rezultativ dhe për herë të parë në këtë vend. Për herë të parë në këtë vend, ne kemi në vitin 2007 dhe 2008 statistika se ç'bëhet me shqiptarët. Ku shkojnë, si kthehen, a kthehen gjallë apo s'kthehen gjallë. Kur nuk keni pasur të tilla. Dhe unë që këtu sot unë mund të tregoj se cila është tendenca, cili është trendi për të lëvizur. A ekziston fenomeni i kalimit palishëm të kufirit? Natyrisht që ekziston, zotëri. Ky është problemi. Fenomeni i kalimit palishëm të kufirit natyrisht që ekziston, por nuk është faj një qeverie. Nuk ka filluar në 90-ën, zotitarë. Shqiptarët janë vrarë kufirin 45-ën. E vërtet. Ashtu. Shumë e vërtet. Zoti Nazarko. Ama zgjidhjen po e merr sot. Zoti Nazarko, po ju lutem zoti Nazarko, ju lutem. Vetëm një sekondë, më falësh. Genti, sfida është për gjithë shoqërinë. Për sa kohë ka grupe kriminale, për sa kohë ka marsa shtrënguese të shtetit, grupet kriminale do kërkojnë të gjejnë shtigje të tjera. Detyra jonë, janë 130 grupe sekserës, grupe kriminale, të arrestuara për të lloj trafiku vetëm gjatë 2008. Nuk po ikin sepse ka grupe kriminale. Dhe ju statistika të më parë për këtë punë nuk keni, zoti Rama. Zoti Nazarko, në debat, futem. Ju lutem se s'kam dashur. Nëse i keni nxirr. Zhvillimi i bisedës në këtë mënyrë do të krijojë den edhe në mënyrë të vetëdijshme, pa vetëdijshme, sikur ky është një problem rendi publik. Ky nuk është një problem rendi publik. Në pikpamje të rendi publik sigurisht ne arrim të kuptojmë nga dënat që dolën këtu, nga dënat e kronikave të ndryshme që ekziston trafik i organizuar që i gjen viktimat e veta që nga fshatrat e Lushnjës apo fshatrat të tjera dhe i çon deri atje diku me sukses, diku pa sukses. Në drejtime të ndryshme, Butrinti është një. Pa diskutim, por ajo që është më e rëndësishme që ne të merrem nuk është pasoja, por shkaku. Do të cilë është shkaku që këta djem, vajza, këta familjar nisen nga fshatra të Lushnjës, të Fierit, të Beratit, të cilët konsiderohen si zona pjellore, dhe vënë zgjedhin që të sigurojnë jetën e tyre jashtë vendit. Ky është një moment, po të shikohet të tërë ata që ishin nga... Unë kam 2 veta këtu që kam bërë disa herë rrugën e kalimit kufirit. E dyta nëse më lejon që të mbaroj, sepse unë vetëm kam dëgjuar tani, historitë prapa të gjithë atyre që vdiqën, kishte histori vuajtje, histori varfërie. Gjithë televizionet vajtën, ndoqen, kishin mbrapa... Që prej vitit 90 e në histori të ngjashme. E para, momenti tjetër që duhet veçojnë prapë nga elemente kronikës është fakti që disa prej rasteve tregonin që marrëveshja e famshme për liberalizimin e vizave ka dështuar. Pse? Sepse njëri prej tyre ishte 17 vjeç dhe shkonte për arsye shëndetësore. Një tjetër, ajo gruaja që vdiq bashkë me fëmijën, burri kishte dokumenta dhe mund të ishte brenda kushtet të bashkimit familjar dhe edhe ajo do kishte zgjedhur atë rrugë. Pra, gjithë ajo diskutimi që bëjmë ne për suksesin e liberalizimit viza është një dështim. Përveç që kemi plot raste edhe vetë jam viktim e asaj që marrëveshja e liberalizimit viza nuk funksionon. Por ajo që është më e rëndësishme mendoj është fakti që kontingjenti kryesor i trafikut klandestin janë fshatarët. Edhe nga një studim i Bankës së Shqipërisë rezulton që fshati shqiptar sot është tërësisht i varur nga emigracioni.
Do ky është një problem i madh. Gjithë qeverit majta djatha nuk kanë bërë asgjë për zhvillimin e fshatit. Po ta shikoni sot Fratini tha që ne për herë të parë në marrëveshjen e bashkëpunimit Itali-Shqipëri do t'i kushtojmë rëndësi një fushë të rëndësishme të ekonomisë që është bujqësia. Ky mendoj është problem më i madh. Pse të gjitha qeveritë nuk arrin krijojnë një model zhvillimi për një vend si Shqipëria e cili bujqësinë e ka patur nga burimet kryesore të mbijetesës. Të madhe që zgjat 20 vjet politik. Jo, a mund po. Një minutë. Për këtë aspekt. Edhe një herë unë kam ngul që ne debatin ta shohim në aspektin politik. Nuk jemi këtu as për të zhdukur varfrin me një trafme të gishtave, as për të zhdukur trafikun dhe ikjen e njerëzve jashtë vendit me një trafme të gishtave. S'ka për as mas 30 vjetësh nuk ndodhi në Shqipëri, sepse trafik klandestin ka edhe në Amerikë, edhe kufiri amerikan shkelet për ditë nga klandestinët dhe nga vende shumë të pasura se Shqipëria. Pra, ne nuk mund ngrem këtu problemin a do ekzistoj dhe si shuhet trafiku. Sigurisht varfria është një problem, se nuk ka kënik për qefat atë djema ne, por ajo që unë kam ngul dhe njerë është janë fenomene që kanë ndodhur dhe ndodhin prej 90-s, si kanë reaguar qeverit lidhur me këtë fenomen, si kanë reaguar me raset e ngjashme, me tragjedit e ngjashme. Të diskutojmë, se nuk do diskutojmë këtu zhdukën e varfrisë sot. Pyetjen kryesore që qëndron në këtë debat. Çfarë që shtrëti Tv Nazarko, çfarë është ajo e cila i detyron këta njerëz, sepse nuk është një çmendin kolektive, mos jemi cinik, që këta njerëz hypin 20 veta në një varkë për 3 me një fëmijë 3 muaj. Çfarë i detyron këta njerëz? Por 100 arsye i detyrojnë. 100 arsye. Ju lutem. Ja, ti 100 arsye. Ai shkon për punë, tjetri për bashkim familje. Këta njerëz nuk shohin dokumentat ligjshme. Ky është një vend që ti mendon se qeveria nuk do që këto njerëz të ikin me dokumentat ligjshme? Po, m'fal. Po nuk varet nga zonja Zotë. Mos u ka bërë sa duhet. Po sot erdhi ministri jashtëm tha jemi afër liberalizimit vizave. Ti thua s'ka bërë sa duhet. Ta shikojmë, për 3 vjet bëhet. Jemi afër, por nuk ka asnjë sukses. Nuk ka sukses fat. Ne po punojmë pikërisht që ata mos detyrohen të ikin ashtu. Mos i shpërqendroni debatin se Edi Paloka. Zonja Xoxa. Se unë sapo thash, ju lutem mos flisni gjithë paralel. O ju lutem mos flisni paralel, ju lutem. Nuk e për na thonë Zonja Xoxa mos flisni paralel, o zoti Nazarko. Zoti Nazarko, zoti ju lutem. Nëse dini arsye mos më thonë. Një minutë. Kam një kryeministër, ju lutem. Një minutë zoti të mbaroj zonja Xoxa. Kam një kryeministër i cili del çdo ditë dhe më Cila është detyra e parë në qeverie? Po. Të kujdeset për jetën e qytetarëve të vendit vet. Dhe unë atë kam ngul dhe unë të diskutojmë. Jo arsyet, varfria është arsyeja e një. Më fal, kam një shumë arsye të tjera ka. Luftoni varfrinë zotri, luftoni papunësinë. Varfria nuk luftohet për një vit e për 2 vjet më vaj. Ndërkohë që plagun e ke këtu. Si sot do e zgjidhin varfrinë për 2 vjet. Se nuk e zgjidhet ju për 8 vjet. Varfrinë që po na kërkoni ne për 2 vjet. Varfria do po të zgjidhet në Shqipëri, se nuk e ka zgjidhur Amerika akoma varfrinë. Ka dhe në Amerikë njerëz. Stop, ju lutem, mjaftë, m'fal, unë kam 2 djem, Arlind dhe Arbër Gorean, që kanë kalu disa herë kufirin. Do flasi pari, Arlindi apo Arbri? Arbri. Po, sa herë keni kaluar kufirin? Kufirin unë kam kaluar 4-5 herë. 4-5 herë? Po. Për sa kohë? Brenda sa kohësh? Brenda 2 muajsh. Brenda 2 muajsh? Po. Në drejtim të Greqisë? Drejtim të Greqisë. Në të njëjtin vend? Jo në njëjtin vend, po kemi kaluar në vend tjerë. Kurse në këtë vend kemi kaluar 2 herë. 2 herë në këtë vend dhe disa herë në vende të tjera. 2 herë kemi kaluar në këtë vend nuk kemi çfarë dot. Kemi ashtu rrugën që kemi dalë që kemi vajtë në vend tjetër. Se në këtë vend nuk kalon dot, është shumë vend i vështirë. Po, sa herë keni kaluar, thot 4-5 herë? 4-5 herë. Keni dalë në tokën greke? S'kemi dalë dot asnjëherë, na kanë kapur. Pra keni tentuar 4-5 herë për të hyrë në tokën greke, ju ka policia shqiptare apo policia greke? Policia shqiptare, jo policia greke. Policia greke nuk të luan, pa është policia shqiptare që nuk të le. Vetëm këta tantë janë, si dhe ata të grek, s'të bën diçka, po të kam ata tantë të fusin dajak. Në cilën pikë keni tentuar herë në fundit? Qysh në cilën pikë? Në cilën pikë të kalimit, të kaloni kufirin? Qa vëndi ke kaluar për herë të fundit? Për herë të fundit kemi kaluar këtu në Butrintit. Në Butrintit? Po. Keni qenë
keni vendosur vetë tikni, apo ju ka marrë dikush përsipër t'ju kaloj? Vetë do ikë normale se ne duhet t'ikim vetë. Nga e dinit ju që kjo pikë kufiri kalohet dhe ku e dinit, nga jeni ju me origjinë? Ne jemi nga Lushnja. Ku e dinit ju që në këtë pikë në Butrintit kalohet dhe e njitet? Ku të dali rruga, ku do të vesh? Nga të dali rruga do dalim. Se aty ku jemi ne... Po herët e tjera ku keni tentuar? Si? Herët e tjera ku keni tentuar? Ku të marri mendja, ik kot. Nga? Nga dali rruga, qysh nga do vesh. S'ke ku vete, aty ku jemi në natë fshat që jemi neve, nuk është fshat për të ndajtur e. Ky është një fshat që është zemra e Shqipërisë, shambari i Shqipërisë tani, çdo më thënë kjo. Është problem më i madh. Jepi edhe ai. Po vjen nga Korrea tani, Korrea është zemra e mëzë. Thelbin e debatit që kemi ne këtu. Po pra, që në fshatin tim nuk rrihet. Ky është thelbi i debatit. Fshatin tim nuk rrihet. Fal tash. Ai po thotë që nuk kemi ikur të organizuar. Jo, pa ai s'do ta tregoj rrjetin. Po diskutojmë që ka ikë nga dëshpërimi, nuk e vën dyshimin këtë. Po kush e solli? Unë nuk vën dyshim që ai ka ikë nga halli. Po them që ka ikë për qef. Po ne dëgjuam dëshminë e atij. Ne për çfarë jemi këtu? Ky është thelbi i debatit. Jo, më thelbi është ja ai djali sapo tha, ne nuk jemi të organizuar. Ikim ku gjejmë rrugë për tikur. Domethënë nuk ka trafik të organizuar. Ai s'është argument për të thënë që s'ka trafik. Fal, për çfarë po diskutojmë për shtetin? Doli aty që di. Ju thoni ka trafik. Ministri juaj tha që është një pikë që dihet që ka trafik. Po që kalohet, po. Po jo se ka një organizim, ka një organizim mafios, siç thoni ju. Më fal. Ata nisën nga halli, nisën gjenë rrugën ku do kalojnë. Jo vetëm një pyetje kam dhe njerë për Zotin. Ju lutem. Po ju lutem tani mos në ryni gjithë, ju lutem. Po shko për do regulojnë mirë që të lutem, dhe njerë. Paguani Paguani kur keni kaluar, ju lutem, kur keni tentuar në Butrint, paguani para? Paguajmë para neve. Ku do t'i gjelem që të paguajmë para? Po si kalohet në Butrint? Si kalohet? Po kalohet edhe në varkët ka dhe rrugë tjetër që kalon. Po varkën kush jo jep? Si varkën kush tjetër? Si kush tjetër? Kush tjetër që të hedhi varkën? Po gjenë peshkatarët aty kush tjetër. Po pra ne po thotë, është pa pagesë, e merrni vetë varkën? Ku ta marrim vetë ne, po të bijmë edhe ne bashkë me atë. Dimë ne ta marrim atë? Keni udhëtuar gjithmonë të dy bashkë apo veç e veç? Jo të dy bashkë. Jo të dy bashkë. Jepja pak Arlind, po ju sa herë keni tentuar të kaloni? 5 herë. 5 herë. Keni kaluar në njëherë apo s'keni arritur asnjëherë? Një herë kam kaluar. Një herë ke kaluar. Në cilën pikë ke kaluar? Nga Gjirokastra. Nga Gjirokastra. Në drejtim Greqisë. Po. Dhe pse e kthyer pastaj? Për arsye personale. Për arsye personale. Dhe ke menduar që do kthehesh prapë përmes kufirit? Po. Ku ke tentuar herë të tjera? Po, kam qelluar që kam ikur nga Saranda. Po. Edhe është një urë me drasa, nuk e më mend si quhet. Që kalon me si tip teleferiku. Po. Dhe aty kam kaluar me vrap. Po. Po. Po, shkoni ikni vetë, apo ka njeri që e paguani dhe ju nxjerr? E ikim se nuk kemi lekë, kemi fugari. Jo, a ka njeri që ju nxjerr apo ikni vetë? Jo, unë personalisht kam ikur vetë. Kam djuar, kështu, nga shokët që filan, nuk është filan vend, ndiqë rrugën, edhe dilë dhe në stacion autobusit. Po kur keni dalë në tokën greke pastaj? Mali, drejt, anë e autostradës. Mali të anë në autostradës. Tani, ai që ishte mbijetuar dhe që humbi gruan edhe fëmijën, e tha qartësisht, njëri tillë nuk gjen. Tha që ne na kanë marrë, domethënë nga zona, kemi paguar deri 1.000 euro, aty tanë varkës i kemi dhënë 50.000-60.000 lekë, ne jepnin garanci etj. Po, nuk është. Dhe do të varkës si kanë dhënë. Nuk është historia e gjithëve kjo. Ke dy dëshmi. Ti ke këtu tash. Nuk është ky thelbi i debatit. Nuk është ky thelbi i debatit. Askush nuk vë individ. Zonja thelbi i debatit nuk është ky. Të futemi në thelbin e debatit. Si individ e vdekur, si vetë individ jeta e njeriut nuk ka një vlerë për caktuar me para. Zonja Xoxa, komplimente tekstin e kemi mësuar jashtëzakonisht mirë. Shqipëria, po, është e vërtet, është e varfër. Shqiptarët janë të varfër. Shqiptarët bile do të thoja dhe më tepër shoqëri që janë gjallë. Sepse një herë 45 vjet dhe pastaj për herë 8 vjet tjera ju keni shkuar me thikën kock. Në 3 vjet kjo qeveri nuk mund t'i pasurojë shqiptarët. Ajo që kjo qeveri mund të bëjë dhe që po e bën, ndryshe nga çdo zoti Nazarko, është të plotësojë disa standarde, impenjime që i ka marrë me partnerët e saj evropian,
për të bërë që shqiptarët në mënyrë të ligjshme, legale, me ballin hapur, të kalojnë kufit e tij qytetarë të lirë të Evropës. Dy janë kushtet. Më falni sekond. Dy janë kushtet. Dy janë kushtet. Shumë bukur. Dakor. Një minutë mbaroj unë se ta tha sot Fratini se sa e dështuar është. Të vuri dhe datën. Është dështuar se një minutë. Ka dy pika të cilat i ka marrë përsipër kjo qeveri dhe po i bën. E para është dokumentat kredibël të identitetit, që është shumë e rëndësishme dhe kjo mbaron, ka datë fikse kur mbaron. Dhe impenjimi për ruajtjen e kufive në mënyrë të tillë që të mos jenë më është një rast i shkëputur zonë. Sot u kapën 11 klandestinë në Itali. Të sapo mbritur 11 klandestinë të kapur në Itali janë nisur me barkë me vela nga Malizi dhe kanë dalë në Foggia. Janë Kosovar dhe burimin e keni nga Guardia di Finanza. Burimin e keni zyrtar nga Guardia di Finanza. Dhe këto në them me përgjegjësinë. Jemi rikthyer sërish në transmetim ku nuk ka pushuar debat. Doni ta vazhdoni debatin e pushimit? Tani që jemi në kamerë, ju lutem. S'ka. Po. Absolutisht po. Në qoftë ka gjithë pushimin që nuk pushon. Një sekond. Ndërkohë që ishte reklama, Zgjidhet ti 8 vjet varfrit. Ju lutem mos bëni të gjithë debat, ju lutem. Zoti Paloka, zoti Nazarko. Ndërkohë që ishte reklama, po më thoje që kishte qenë vetë atje se si forcat e sigurisë dhe trajnit publik i kanë ndihmuar bukuri. Dhe që nuk kanë faj. Dhe që nuk kanë faj. Atëherë do ta bëj edhe një herë kërkesën që të bëra kur ishte reklama. Ato do dënojmë të dy bashk deklaratën e kryetarit të opozitës të vendi. Shteti përmes forcave të sigurisë dhe trajnit publik i kishte mbyllur shtegu normal të kalimit, jo për Matan, por për në një anë tjetër të kufirit. Dhe të bëra një pyetje tjetër. Më the pse duhet të mbyllesh? Thash, ai fëmijë atje, 17 vjeçar, minimalisht duhet pyetur nga ti. Ku e ke mamin dhe babin? Jo të thuhet pastaj ti japësh dy përgjigje në gojë, do vete pak në shëndëlli. Që nga momenti kur do vete në shëndëlli. Do më lejosh të flas. Ky është shteti, kjo është sigurimi i jetës njerëzve. Zgjidhja e këtij problemi nuk mund të jetë lënë të lirë shtegun e vetëm të kalimit. Dakor të dëgjova. Tani më lejo të lutem. Më lejo, më respektove kur si ishim në online, tani jemi direkt. Tash të lutem. Ke mbyllur aty, ke mbyllur një shteg normal kalimi duke krijuar probleme të mëdha për komunitetin. Çdo të thotë shteg normal kalimi. Ta them unë. Normal, nuk është normal sepse është kalimi pa ligjshëm. Po më flas. Dhe ai është fëmijë që është pa mamë dhe pa babë. Le ta mbaroj fjalën, lutem. Po, vazhdo. Ju lutem, vazhdoj, të lutem. Është një fshat i quajtur Shëndëlli, i cili është i gjithi me malsor. Dhe polici në momentin që shikon një njerëz që është malsor, nuk i pëlqen fytyra dhe i thotë ktheu mbrapa se ti je malsor dhe je normalisht refugjat. Dhe ti pengon njerëzit të shkojnë në shtëpi. Këtë e thua ti. Këtë e thua ti, sepse shërbimet policore, por zotri shërbimet policore janë aty, janë të stacionuara, janë të zonës. Pastaj, më fal. Është gjë që nuk ndodh. Po ja ta mbaroj fjalën. Ta mbaroj fjalën mos e pritni. Po prita flasje e pastaj fjalën. Ku rin këto njerëz pastaj? Rin ke bregu lumit këto pastaj. Ju lutem, të mbaroj. Mbaroj pra zyrtare, mbaroj mos e pritni. Atëherë, qëllimi vetvete çdo gjë ku policisë mbaroj. Mbaroj se do të bëj reklamat, ka spotin e një tjetër. Nuk po të them që këta dy policat që rrinë atje në shërbim janë fajtorët e kësaj tragjedie. Do të dënojmë atëherë Edi Rama. Më fal, të lutem. Nuk po të them që këta policët është e papranueshme kjo si deklaratë, apo jo? Le pra tash. Ju lutem, mbaroj. Unë s'po them që polici për një rrogë që punon ditën policë dhe masdite muratora ku dëgjon ka faj për këtë punë. Ai është atje është urdhëruar të rri atje në fasadë, sepse ai e di shumë mirë që 200 metra më tutje kalojnë varka me refugjat. Dhe ju e thatë vetë në fillim, thatë që dëgjuan policat, thatë që po flisnin njerëzit, aty... Jo nuk thatë që po flisnin, po kërkonin ndihmë. Po kërkonin ndihmë. Po, do me thënë që dhe motorin e varkës, ai ka dëgjuar, apo jo? Motori i varkës është motor peshkatari, mos zotri, është atje varka, atje peshkon. Të lutem, mos hyn detaje. Dhe mos kujtoni se është motor i shkurtër. Ju lutem, është e personalizuar debat. Ju lutem, do ta mbaroj, ta mbaroj zyrtarës. Ta mbaroj. Pra, zoti Rama, të vetmit njerëz që e kuptojmë në thelb problemin dhe nuk kemi ardhur të bëjmë ja ta mbaroj. Nëse do të bijmë dakord që policia duhet t'i lejojë të kalojë të miturit atje, pa e ditur se ku shkojnë. I lutem. Ta mbaroj se s'po e lëdoj një rast. Do të bëj një pyetje për procedurën normale të rasteve të tilla. Mund ta respektoj një tjetër? Jo, një minutë, ta mbaroj zyrtare këtë që po flisë. Tash ai foli gjithkohon edhe s'let Po pra të përgjigjesh. Ka ndodhur një ngjarje. Gjë e parë që bëhet pas një ngjarje të tillë të rëndë është analiza në dikaster. Në strukturat e policisë dhe dalja me masa dhe me përgjegjësi konkrete.
Cila është përgjegjësia konkrete që ka dalë nga kjo analizë për strukturën e policisë kufitare, cilët janë personat përgjegjës që nuk kanë kryer detyrën në parandalimin e këtij fenomeni. Ndërsa për atë që thuhet atje, unë po të them Ishte pyetje për mua kjo. Po. Mirë, apo pas kam mbaruar. Ju po e personalizuat ditë zoti Strazimiri dhe ti, jo ti si individ, po struktura që ti drejton, vendos një post blok dhe nuk më lejon mua të shkoj nga njëra anë e Butrintit në anën tjetër në 30 km thellësi në territorin e vendit tim. Nuk është post blok, është shërbim i dislokuar. Po nuk lejohet kalosh. Me qëllim vëzhgimi informacioni dhe në momente shumë specifike. Dhe çfarë, cili është efekti? Që ata ikin 50 metra më andej. Ti marri, thot na ka rraur, mund të ketë. Cila është mirë? Si çdo të mituri që duhet shkon në shtëpi dhe jo këtu. Çfarë rezulton nga analiza? Në gjithë këtë histori, po sa për këtë analiza nuk është kaq e thjeshtë. Falë se analizat po zhvillohen. Ju lutem se u bë telefon. Flisni me radhën. Por deri tani, atje në vend. Ju lutem. A mundet të bëj një pyetje zoti Strazimiri? Analizat po zhvillohen. Sa po mbaroj me vetëm flisni me radhë. Po do ta pres fare se tani s'marri do ta mbaj. Përgjigjur akoma. Vetëm flisni me radhë. Ai çifti që u mbyt. Pse nuk u lejuar të kalonte normalisht burri, gruaja dhe vajza 3 muajshe? Po nga e di që u ndalu atje, nga e di që shkoj tek postbloku burri, gruaja dhe vajza. Po sepse me sa duket e ka ditur që aty nuk të lënë të kalojnë. Është nisur për të shkuar natë ditë. Se nuk të lënë. Si? Sepse nuk të lënë. Rezulton se nuk e lejuan një çift normal me fëmijë të kalonin normalisht në sepse nuk u lejuan do të thotë që është ndaluar. Ku e di që shkoi çifti tek gruaja dhe nuk hypi. Pse hypin varg? Po sepse me sa duket është i vetmi rast nga të gjithë personat që kanë qenë atje, që e ka pasur paketë komplete. Ja ku keni përgjigjen zoti Nazarko, po e njëjta gjë. Ka bler paketë. Po, zoti Nazarko. Ka bler zgjodhi të ikte me varkën sepse ishte rrjet i organizuar. Jo. Ata do ta dorëzonin nga stafet. Po jo mëse kemi stafet në anën tjetër. Do të thonë mentori tekstin e vet. Mentor, të lutem, dëgjoj. Zoja Xoxa. Ai ka qenë aty ka thonë. Po se ka qenë ai mos ka qenë ti. A ka mundsi ai thotë kemi vajt kuturu. A ka mundsi lutem. A ka mundsi mos bëni rrumuj Zoja Xoxa? Jo, unë mendoj këtë që në këtë shtet patjetër që dikush duhet të mbajë një përgjegjësi, sepse nuk po bëjmë një ndarje faj, por në një vend ku unë si qytetare që s'jam as deputete, as qeveritare, pres që të kem një siguri tjetësime, që të kem një punë të mirë apo një nivel tullët varfris, pres që qeveria ime të mbaj përgjegjësi. Dhe për raste të tilla aksidentale, siç i quajnë, ndoshta më pak aksidentale sepse është një rrjet i organizuar dhe kjo kam të përgjasa, unë pres që qeveria ime të mbaj një përgjegjësi. Dhe qeveria ime e cila ende s'ka kërkuar falje për tragjedinë e Gërdecit, e cila ende nuk ka dalë vetë kryeministri në këtë rast, që të bëj një nxori zëdhënësen Monika Malinda Bregu dhe jo ai vetë në këtë rast. Dhe mua më kujtohet rasti 9 janarit. Mbaj mend, kam qenë në Shqipëri në atë kohë, dhe mbaj mend se opozita çfarë nuk bëri në atë rast. U ndezë qiri në parlament, u bë një marrëveshje e veçantë në parlament, u shkua 1 për 1 në varimin e të gjithëve këtu. Dhe unë shoh që ka një dubël standard. Në këtë rast kemi disa njerëz që kemi thjesht një deklaratë për shtyp që bëhet nga zonja Malinda Bregu dhe nuk kryeministri dhe kryetari e parlamentit për një dubël standard. Do thotë që jeta që konsiderohet me një X vlerë në atë rast, nuk konsiderohesh ka me atë vlerë. Dhe nuk mund të krahasosh vlerën e 5 apo 15 dhe një qytetar shqiptar po të vdesi, ka të njërë këtë vlerë. Dhe kjo është e rëndësishme, është vlera që ka jeta në Shqipëri dhe dubël standardi që ndjek kjo qeveri e sotme. Po, mi falë. Ja, vetëm 1 sekundë Nazarko, kështë vetëm i gjithë të ja fjallë. Qa kështë diçka? Ja, kështë diçka. Në fakt që ka, që aty ka e rast neglijencë të policisë ka, por nuk mund të krahasohet tragjedia e janarit me këtë, sepse tragjedia e janarit është rast neglijencë totale të qeverisë, të gjithë aparatave përgjegjëse për atë, të flotës, të policisë e tjetër. Nuk mund të krahasohet. Rasti një krimi që zgjati dhe kohë, zgjati 2 ditë. Zoti Paloka, i lutem, mos e zgjatini. E qartë nuk të krahasohet. Nuk të ndërpresë vetëm publike. Janarit punojnë akoma në strukturën që drejton zoti Strazimiri. Unë isha në shkollë para një jave Blendi dhe hetimi i nisur për tragjedinë e Vrantës është i bllokuar. Zoti Paloka fjalën po. Zoti Paloka, ju lutem, po mos shkëmbeni batuta mirë, po a ka mundësi të flasë zoti Paloka tash? Me që bëri shumë mirë vajza që e hapi ngjarjen e janarit dhe tha ka dubël standard. Po. Ka dubël standard, edhe po ta shpjegoj unë pse tani.
çfarë ndodhi 9 janar, se duhet ka qenë shumë e vogël, në base se keni dëgju, dhe çfarë ndodhi këtu e dëgjuam. Tash i dëgjoj çfarë ka ndodhur 9 janar. Po, përqendroa atë ajo, mos flasim po. Ku ndryshojnë këto raste? Trafiku e 9 janarit e organizuan njerëz të lidhur direkt me policinë dhe pushtetin. Vlla i njërit prej pronarëve të skafit ishte në drejtori i portit Vlorës dhe nip i ish në kryetares parlamentit. Një prej skafizve ishte djali shefit antiterrorit policisë Shkodrës dhe nip i inspektorit policisë rrugore. Dhe këtë për t'ju demonstruar, jam falë, lutem mos ndërpre. Mos e ndërprisni. Këtë ju ka marrë me gazetë, për lutem shumë, pusho të shi. Zonja Xoxa. Kjo ju ka thënë gazetën shqiptare. Zonja Xoxa. A ka mundësi të pushosh tash se? Flasë dhe ju jap fjalën. A fole për 9 janarin, do ta tregoj unë. Ku është ndryshimi 9 janarit? Po vazhdo, Kjo është gazeta shqiptare. Kjo është gazeta juaj. Po lërë ta Luan tash. Tani për të harruar. Jo, e folën për Butrinë kemi orë. Zonja tha janë njësoj. Dhe unë po shpjegoj pse ne kemi protestuar. Ju e premtuat, po nuk e premtuat 9 janar. A ka mundësi Luan tash? Po ta mbaroj, lutem. Ti e ke parti e vogël. Ta mbaroj se po filloi kjo punë. Dëgjoj pa gazetën shqiptare. Gazeta shqiptare. Zoti Strazimiri, 1 minutë, po. Në drejtori i portit Vlorës është vllai i njërit prej 4 pronarëve të Gobonës që solli vdekjen e 21 personave. Ndërkohë njëri prej skafizëve është djali i shefit antiterrorit, ato që unë ju thash këtu. Është gazeta shqiptare, është gazeta juaj. Po nuk është thelbi të. Mos e Thelbi Më është fal. Thelbi është që bot namin. Ku është ndryshimi? Ku është ndryshimi? Ndryshimi është që ato trafik e organizonin njerëz policisë. Ato Po lërët mbaj urgjencia apo t'ju mbaj. Po lërët flasën tani se po u bë kështu. Këtu se normal që s'ju pëlqen kjo. Çfarë ndodhi me njerëz? Dhe dëshpërimi Po ja ta dëgjoj njerëz më thonë ai gjë dhe ti, me që do të merresh me politikë. E dyta, janë telefonat që janë përgjuar, jo janë përgjuar, por janë marrë nga Vodafoni, ku thot mbasi ishte dhënë alarmi, po ndodhte tragjedia, dhe thot, një prej skafizëve ka kërkuar ndihmën e disa personave, po kështu është kërkuar ndihma nga shefi policisë rrugore, Vlorë, xhaxhai njërit prej skafizëve. Ky është ky shkëtor. Domethënë, ata fal protestisht. Po ta them vetëm sa më përblet as lutem. Implikimi i strukturave më të larta ka qenë në atë rast. Pse? Këto janë, ky është rrjeti i trafikut. Ku merret policia direkt, organizon trafikun nga Shkodra në Vlorë. Ka implikim më shumë se kaq. Ka implikim më shumë se shqiptar duhet i qanë njerëzit. Dëgjoj se ka më keq se kaq. Nuk janë vetëm një ju lutem, fal, mos e ndërprisni, mos flisni kështu. Po pra, nuk e gojnë, kam i orë që Mos e flas. ndërprisni të flasë ju jap fjalën. Po. Ku është implikimi struktura më të larta, se këto ishin thjesht drejtorë të vegjëlta, që kishin marrë nga Shkodra. Përqendrohu te fakti se zgjatem. Po fakti po. Me mbledh në fol marrë shpejt. Komandanti postës kufirit Dërmi Kordhishta ka deklaruar në atë kohë dhe kam gjitha këtu me gazetë, që i paralajmërova e prorët që në orën 17:40. Po ashtu kanë thënë dhe policët. Kam unë të emision 2 orë. Ore, a kërkut ndryshimin? Në 2005 këta njerëz u dënuan me votë. Sa? Ta njerëz u dënuan me votë dhe kanë dalë variantin tu e diu që ne jemi 3. Nuk kemi këtu ga përfaqëson prapë zotri. Ti Nuk këtu përfaqësoj përfaqëson ata, dëgjoj këtu. I lej këto variante. Ata nuk i përfaqësojnë se s'kan lidhje fare me ata njerëz. Ta përfaqëson. Në 2005 me votë ti je zgjedhur për të përfaqësuar dhe për të menaxhuar. Kjo është tema. Apo flasim për trafik. Apo flasim për tragjedi. Kjo është tema. Në 2005 ka ardhur të menaxhuar shtetin shqiptar. Menaxhoje dhe mos des njerëzit rrugë. Jo, lutem, do të po mbarojmë me njerëzit, mos u përbles ta. Po e lutem blerë qetësit, lutem. Po e kemi qartë, qartë, kanë qartë tot, se kanë tot. E kam nuk e di në janarin. Nëse ke qartë në janarin. Ka bërë emision zoti. Po zotri janë njerëzit që bërë emision. Konkluzoni që kemi njerëzit të vdesin me vetë. Mos flisni gjithë. Mos flisni gjithë se skupton. Ju lutem mos flisni Kemi gjithë. ardhur për 9 janar. Mos flisni gjithë. Po jo pra tani mos flisni gjithë. Spotet. Jemi rikthyer në transmetim. Ju lutem, po nuk ka pushuar as një sekond gjatë gjithë spacios, gjithë kohës publicitare debati studio.
5 fjalë vetëm për mbledhas mos më lexo më gazeta se nuk mund. Po. Ju lutem, po mos u zini. Ju lutem, o zoti Rama, zoti Strazimiri. Ju lutem, po mos flisni tani, mbaroj atë që ke për të jap fjalën secilit. 5 fjalë. Ku ishte ndryshimi? 9 janar e organizoi trafikun policia. Mbasi u njoftua që po ndodh tragjedia në media dhe kjo ndodhi 3 orë mbasi kishte njoftuar vetë posta e Dërmiut, mbasi u njoftua në media, mas 2 orësh ka dalë Pandeli Majko dhe ka thënë po marri masa. Ndërkohë, aty nuk janë dërguar fare forca, edhe ato që janë dërguar me porosi mos marrin njeri, sepse janë dëshmit që thonë i dëgjonim... Po mos lexo më. Jo, nuk lexoj. I dëgjonim anijet, thonë që na kalonin afër, bërtisnim dhe iknin. Këta mendonin se nuk i kanë dëgjuar, ata në fakt kanë pas urdhër për mos i marrë. Është mashtruar, po ashtu doli, ka dalë me fakte, është mashtruar motovedeta italiane, që ka shkuar aty dhe gjitha këto janë gazetë, po me që s'kërkove të nxjerrë, s'po i nxjerrë. Është mashtruar motovedeta italiane, i është thënë është skafin filan vend, dhe kur kemi vajt aty, thot ai motovedetës, kemi gjetë një grup policësh, ndërkohë që ne kërkonim viktimat. Dhe mbas saj, cilat ishin masat që u morën, ja, e mbylla pra, cilat ishin masat që u morën, mbas u mbytën 27 vetë, masat ishin që ata që ishin kryesorët në organizim, u majtën një muaj në burg dhe ikën punë vetë, dhe qeveria vendosi, mori vendim, qeveria socialiste, që të dënohen klandestinët ilegal. Kjo ishte masa që u morë. Vetëm për mbledhës se do jap fjalën secilit. Unë them që këtu ne jemi mbledhur për tjetër histori, dhe jo për 9 janarin. Është bërë një mision këtu te ju, është shpjeguar, besoj, kanë dalë të gjitha çështjet dhe detajet e asaj historie. Mendoj që ne jemi këtu për tjetër gjë, dhe mendoj që në 2005 ata njerëz, të cilët me pa të drejtë zoti Paloka thot kanë qenë të përzierë me shtetin e tjerë, në 2005 ata njerëz janë dënuar me votë dhe kanë dalë në opozitë. Sot zoti Paloka dhe të tjerët kanë marrë çelësat e menaxhimit të këtij vendi dhe ky ngjarje tregon që ky vend nuk po menaxhohet normalisht. Pra, ajo që ndodh në Butrint është diçka e vazhdueshme, nuk është një rast i veçantë. Ata njerëz nuk janë turista që kanë shkuar në Butrint për qef dhe u mbytën rastisht. Ata njerëz ishin për hall, shkonin në Greqi për gjetë punë, shkonin në Greqi për të shëruar. Ai djali i vogël atje 17 vjeç shkonte për të shëruar dhe kjo tregon që ne, dhe kjo tregon shumë mirë që ne akoma dhe sot liberalizimi i vizave është diçka që është premtuar dhe nuk u mbajt absolutisht deri më sot. Në 2005 ka qenë... Se nuk e bëjmë ne liberalizimin e vizave. është premtuar, ju është premtuar shqiptarëve. Po dhe sot e thua këtë? Ju është premtuar. Ore, dhe sot e thoni Edi Paloka goxha burrë thot. Është premtuar që në 2009 njerëzit do shkojnë... Fali minut. Edhe sot para 6 orësh ka folur Franco Fratini. Goxha burrët ka thënë në qershor, bravo ju qoftë. Me reformat e në rregull, me impenjimet që keni marrë në rregull, në qershor 2009 implementohet. Thuaj zoti Franco Fratini. Jo nuk ja thënë ja thuaj zoti Franco Fratini, që një djalë 18 vjeç protest. Po mos flisni gjithë, po mos flisni gjithë. Ti mesazhi doni të bëni protestë sot zonja. Zoti Franco Fratini që një djalë 18 vjeç u mbyt kanalin Butrintit. Për sa i përket përgjegjësive të 9 janarit, e keqja është se dje në pushtet ishit me skafistët, sot në opozit prap ishit me skafistët. Ti mor ti dhe zonja. Po partinë nuk keni ardhur. Nuk them vetëm një fjali, jo, vetëm një fjali që do të thuhet fjalin e Azonit. Lutem. E shoh që sot është në dy raste. Valileska është që sot është në gjenezë është ngjen. Zotri, unë jam një qytetare shqiptare, nuk merrem absolutisht. Jam një qytetare shqiptare dhe kam të drejtën që të flas. Në qoftë ju nuk më dëgjoni këtu, ju nuk e dëgjoni askënd nga populli shqiptar, më lini të flas. Dëgjoni shqetësimin tim me që jeni në qeveri. Unë nuk jam askund, punoj në organizatë ndërkombëtare. Dëgjoni shqetësimin tim. Do thoja këtë, në të dy rastet, dhe në 9 janarin dhe në 19 tetorin, kemi patjetër neglizhencë të qeverive përkatëse. Ka një diferencë. Në rastin e parë ishim në mes të një furtune në mes detit dhe nuk po justifikoj. Në këtë rast jemi në një kanal shumë të ngushtë me policinë të koka.
Dhe cila është diferenca që në rastin e 9 janarit, pikrish populli me votë dhe bëri shumë mirë në atë rast, të solli një qeveri tjetër në pushtet. Dhe cili do të ishte rezultati që kjo qeveri nuk duhet ta lejonte të ndodhte më atë 9 janar. Një 9 janar i vogël është dhe ky. Biles është më me një mungesë përgjegjësie akoma. Në fakt nuk kanë asnjë lidhje dhe sipas ke kuptuar asnjë gjë, u lot zoti Paloka duke ta shpjeguar. O Edi, apo vazhdon me tekstin. Mos i jepni argumenta zonjushës. Po që argumenta zeza? U i theme ka organizu trafikin policia, u lanë Po ju lutem të flasni zoti Rama. kjo është rëndësa jo. Ju lutem, po ka mos Mos të i jepni flasni zoti Rama. argumenta të kuptoj se sa mirë ka bërë që ka ik nga PD-ja për shkuën PS. E dyta, do ta marr aty ku e la zonjusha. Ka disa ngjashmëri midis 9 janarit dhe Butrintit, siç ka ngjashmëri midis të gjitha rasteve. Do t'ju jap me punë për veprimtari mbyllje. kriminale që kanë të bëjnë me trafikun. Dhe ngjashmëria janë shkaqet sepse këta njerëz braktisin shtëpinë dhe tentojnë të ikin jashtë vendit, që fillojnë që me varfërinë, me mungesën e shpresës, me mungesën e besimit se gjithçka këtu mund të rregullohet etj etj. Dhe ngjashmëria është edhe tek pasojat, sepse edhe atje edhe këtu kemi njerëz që kanë humbur jetën. Pavarësisht se kush është përgjegjësi, ai nipi i atij skafistit. Një minutë pra ta mbaroj tani. Pra, ndryshimet i the ti. Po pra. Tani unë po flas për ngjashmëri. Dhe ne jemi mbledhur këtu që të diskutojmë fenomenin që si në Otranto, si në Butrint, si në Karaburun, si në derdhën e Vjosës, si në atje në Kakavi, si në Kapshtic, si në liçenin e Shkodrës, kudo ku ka shfaqje të kësaj natyre, fenomeni është i njëjtë dhe vjen për shkak të asaj që ka të bëjë me humbjen e besimit dhe të shpresës së këtyre njerëzve që të mund të besojnë se një ditë të mirë ata mund të jenë në këtë vend të punësuar, të shkolluar apo me mundësi për të jetuar dhe për të qenë të integruar. Dhe këtu nuk është puna që e ke përgjegjësinë ti apo e kam fajin unë. Problemi shtrohet që e gjithë shoqëria çfarë bën që ai fshatari nga fshati X në Shkodra do të pyesë si parandalohet kjo. E dyta, zgjidhja e kësaj është së pari, qytetarëve ju rikthehet besimi me veprimin konkret dhe kur ata të prekin realisht që ndryshimi pozitiv këtu është i mundur, është i arritshëm. Dhe këtë gjë, diku më mirë, diku më keq, ndër vite ne e kemi bërë, sepse edhe përgjegjësitë në qeverisje janë si punë stafetës. Nuk mbarojnë me mbarimin e një mandati qeverisës, apo me faktin që pse iku një qeveri gjithçka ishte keq dhe qeveria tjetër do fillojë gjithçka nga zero. E para. E dyta, ka të bëjë me rritjen e besimit tim si qytetar që strukturat që e kanë për detyrë ta bëjnë këtë shërbim, se dhe ky është një shërbim që të më mbrosh jetën, janë në eficiencë maksimale. Dhe janë. Dhe e treta, kriminali apo njeriu që organizon trafikun, personi që e shfrytëzon këtë mungesë besimi dhe shpresë të qytetarëve, e kupton kur shteti vepron se ata kanë nuhatje shumë të fortë se sa të gjithë të tjerët dhe e dinë që kur shteti është në veprim, kur dara e funksionimit të institucioneve që zbatojnë ligjin është funksionale, edhe ata struken dhe nuk reagojnë. Por kur ai kupton që shteti nuk e ka mendjen tek lufta kundër krimit real, po e ka mendjen se si polici ndërsehet kundër prokurorit, se si gjyqtari ka frikë se ministria e drejtësisë kërkon ta heq nga puna, po si prokuroria lufton me shikun me Jo, në fakt ky është halli jote jo i qytetarit. Jo, mos është hallim fare ky. Deri ka halli qytetarit ishte në rregull. Po më le të mbaroj tani. Unë të kam dëgjuar me vëmendje. Më dëgjoj. Dua të them, klima e konfliktit ndërinstitucional krijon premisa së pari për të reaktivizuar lidhjet e grupeve kriminale dhe së dyti demotivon vetë strukturat që e kanë për detyrë zbatojnë ligjin. Unë e kam provuar vetë përgjegjësinë kur brenda së njëjtës majorancë, për shkak të luftës midis klaneve apo individëve brenda saj, shtypi shkruan do ik ky ministër, do ik ai drejtor, do vi, menjëherë demotivohen, sepse akoma këtu tek ne nuk është kultivuar edukata e funksionimit normal të strukturës, pavarësisht se kush është ministër apo zëvendësministër. Dhe kjo s'po ndodh. Dhe kjo gjë duhet konsoliduar, sepse këto janë tregues të asaj që ka të bëjë me cilësinë e funksionimit demokratik të institucioneve të një shteti. Dhe i rikthem një pyetje që bëra më përpara. Detyra e parë e çdo qeverie në çdo vend demokratik të botës është të kujdeset dhe të mbrojë jetën e qytetarëve të vet. Po. Të kujdeset dhe të mbrojë, të sigurojë besimin dhe të ardhmen e tyre. Kur qytetarët reagojnë në mënyrë të tillë, do të thotë që diçka çalon. Dhe këtu nuk dua të bëj
harakiri me një fatkeqësi. Por dua që ajo fatkeqësi të lexohet realisht, që gjithse kush të nxjerrë përgjegjësinë e çfarë nuk ka funksionuar. Ndaj të pyeta, çfarë rezulton nga analiza e bërë në ministri? Të kthej përgjigje? Më the se është bërë akoma analiza. Jo, të thash ka filluar. Qose s'është bërë akoma. Ju lutem se janë shumë bon. Janë angazhuar të gjithë. Ju lutem mos pari hapni debatin nga fillimi. Jo. Zoti Genti. Mos e ndjej veten. Ta mbaroj mordial. Mos e ndjej veten të penalizuar nga problemet që unë ngrë. Sepse problemet që unë ngrë janë dhe problemet e tua. Absolutisht po. Të po them. Ama ka një problem. Më falni sekondë se po vetëm duhet kthyer. Tek i gjithë analiza mbi problemet dhe shkaqet që çojnë çdo të varfër në Shqipëri dhe ka me shumicë, dhe ju thash sepse 45 vjet herën e parë dhe 8 vjet herën e dytë, kështu që janë gjallë, nuk mund të rregullohen dot në 3 vite. Por Shqipëria, më falni minutë. Shqipëria që ju sot përpiqeni të pikturoni me ngjyra të zeza, nuk është Shqipëria e cila do të ishte futur në NATO, e cila do të miratonte në çdo parlament, marrëveshjen e MSA-s dhe të protokollit në NATO. Ajo që duhet, po një minutë, ato janë pjesë e standardeve të Shqipërisë, dhe janë pjesë e standardeve që kjo qeveri po i realizon. Dhe sot, mos e ndërprisni më njëri tjetrin, lutem. Po mos e ndërprisni më njëri tjetrin se ju ngriti, doli dhe ju thash shqiptarëve në qershor të vitit 2009 fillon, po ecni mirë, këto janë reformat. Do të thotë, është rezultat për këtë qeveri dhe nuk është kjo Shqipëria me të zeza që ju pikturoni. Zoti Nazarko, të lutem, përmbledh tas të lutem. Do të bërtasi kryetari për këtë. Po le tani mos u ktheni me batuta. Po lëre tani. Intereson Po mos e ktheni me batuta, ju lutem, Zoti Nazarko. Ju lutem, po jo se nuk ka. Do ta mbyll pa fol, pa se kam datë djalit, lutem. Po, s'ju intereson NATO. Po ju lutem. Ka prioritete. Po mos flisni të gjithë, lutem. Dhe të çdo personaliteti ndërkombëtar. Zotin Nazarko. Janë më shumë i inkurajim për ju lutem se jam shumë jam limitet kore. Për të ngritur tek standardet që të meritojnë. Ju lutem, Zoti Nazarko. Përmbledh as mbyllja fundit, fjala fundit. Absolutisht po. Duhet ta shohim si apel për të rritur përgjegjësi dhe angazhimin. Dhe është vlerësim i rezultateve që të bën optimist për arritjen e qëllimit. Ju lutem, po, Zoti Nazarko, vetëm përmbledhës fare. Në lidhje me këtë ngjarje ka këndvështrim që është këndvështrim i rend nga pikpamja e rendit publik. A pikpamja e rendit publik sigurisht janë bërë përparime, Shqipëria nuk është më i vend tranzitimi të huajve drejt perëndimit, por ama duket që ka shifra shqetësuese të shqiptarëve që tentojnë të ikin drejt perëndimit, ashtu siç e tregoi zoti Rama. Nga pikpamja e rendit publik, gjithashtu mund të themi që Shqipëria është prapë mbrapa vendeve të tjera të rajonit, si Maqedonia, e cila i ka plotësuar të gjithë kushtet, kontrollin e integruar të kufive, pasaportat biometrike. Serbia e ka realizuar gjithashtu. Malizia, Kosova e ka realizuar pasaportat biometrike, kështu që mendoj që Shqipëria ka shumë për të bërë, edhe nga këndvështrimi i rendit publik. Dhe zoti Pratini tha edhe një gjë tjetër, që lufta kundër krimit vazhdon të ngelet prioritet. Kështu që nuk ishin të gjitha, vazhdon edhe në Itali prioritet. Vazhdoj të insistoj. Të garantoj që edhe në Itali vazhdon të prioritet. Insistoj edhe një pikë tjetër që jo mos e hapni më debatin nga fillimi. Ju lutem. Materiali nuk po, se mos u përqendroni se nuk mundem, nga këndvështrimi i rendit publik, realizimi dokumentat sigurta, sepse dy rrugë ka që t'i ndalosh të njerëz se t'ikin. E para, lejmi emigracionit legal, dhe e dyta, krijimi kushteve në Shqipëri për të zhvilluar ekonominë, për zhvilluar pikpamjet e emigracionit legal. Unë mendoj që gjithë problemet që kanë krijuar dy qeverit e majta dhe djatha për t'i pajisur shqiptarët me dokumentat sigurta, për të plotësuar gjithë kushtet që Bashkimi Evropian i ka imponuar Shqipërisë, mendoj që ky është shkaku kryesor, domethënë pikpamjet e emigracionit. Nuk mund të jetë mentor sepse ne po e bëjmë dhe bëhet fjalë. Regjia, materiali mbylleni duke vendosur kronikën e fundit materiali për tragjeditë shqiptare që prej vitit 90, sepse nuk mbaron. Natën e mirë dhe mirupafshim nesër në orën 22. Tragjedia e Butrintit të sjell ndërmend vlorën e viteve 90, otrantën e 97-s, modelin në një Shqipërie që duhet ta kishim lënë pas. Ja disa nga tragjeditë ujore në vendin ton. Thërridhjet e 1 dhjetor 1992, ngushtica e Otrantos. Si pasojë e fundosjes së skafit mbeten të vdekur 10 persona. Kjo është dhe tragjedia e parë e cila është shënuar pas viteve 90 në det. 12 tetor 1994, ngushtica e Otrantos. Pas një avarie që pësoi mjeti lundrues në det, vdesin 13 persona. Në këtë tragjedi të ndodhur në kanalin e Otrantos,
forcat e policisë nuk mundën të shpëtonin asnjë. 25 tetor 1994, sërish në kanalin e Otrantos. Si pasojë e mbytjes së gomones, në kanalin e Otrantos humbin jetën një person. Ndërkohë policia italiane për këtë tragjedi ka arrestuar 2 persona. 10 tetor 1995, ngushtica e Otrantos. Si pasojë e mbytjes së gomonës në ngushticën e Otrantos, vdesin 22 persona. Viktimat ishin të gjithë nga qyteti i Dibrës. 26 janar 1997, ngushtica e Otrantos. Si pasojë e përplasjes së gomones me një tjetër, gjejnë vdekjen 7 persona. Përplasja e gomoneve ka ndodhur në kanalin e Otrantos. 28 mars 1997, ngushtica e Otrantos. Si pasojë e përplasjes me anijen italiane Sibilla, mbytet anija 4 i radhës. Anija ishte nisur nga qyteti i Vlorës. Në këtë tragjedi humbën jetën 57 persona. 21 nëntor 1997, ngushtica e Otrantos. Si pasojë e shpërthimit të gomonës në det, humbin jetën 6 persona. Shpërthimi i gomonës ka ndodhur në ngushticën e Otrantos. Gomonja u nis nga qyteti i Durrësit. 8 shkurt 1998, ngushtica e Otrantos. Si pasojë e fundosjes së gomonës humbin jetën 7 persona. Fundosja e gomonës ndodhi për shkak të një avarie që ndodhi në kanalin e Otrantos. 3 qershor 1998. Si pasojë e përplasjes së gomonës humbën jetën 3 persona. Përplasja e gomonës u bë në afërsi të kanalit të Otrantos. Në këtë tragjedi nuk pati të mbijetuar. 25 tetor 1998. Përplasja e gomonës me një skaf u mori jetën 6 personave. Përplasja e 2 mjeteve lëndrues ndodhi në afërsi të një ishulli në Itali. 1 maj 1998. Si pasojë e përmbysjes së mjetit lëndrues, humbën jetën 4 persona. Përmbysja e mjetit lëndues ndodhi si pasojë e avarisë së ndodhur në kanalin e Otrantos. 28 maj 1999. Si pasojë e përplasjes me një anije të guardias, mbytet gomonja e nisur nga Shqipëria. Në këtë tragjedi të ndodhur në kanalin e Otrantos, humbin jetën 5 persona. Si pasojë e përplasjes së gomones, me kreshta tetor kavalor në Brindisi, humbën jetën 6 persona. 4 maj 2000, avaria që pësoi gomonja në mes të detit, solli vdekjen e 2 personave. Në bordin e gomones ndodheshin 12 veta, ndërkohë forcat e policisë arritën të shpëtonin 10 prej tyre. 10 gusht 2001, si pasojë e mbytjes së gomones për shkak të avarisë ndodhur, humbën jetën 5 persona, ndërkohë në bordin e anijes ndodheshin 12 persona. Forcat e policisë mundën të shpëtonin 7 prej tyre. 9 janar 2004, Karaburu, si pasojë e stuhis në det dhe avarisë së motorit të gomones, të nisur nga Vlora, humbën jetën 21 persona. Mes të vdekurve ishte edhe një skafist. Policia arrestoi 2 skafistët e tjerë.